Prej muajsh po përflitet për një rikthim mes moderatores Bora Zemani dhe aktorit Donald Veshaj, ndonse asnjëri nuk e ka pranuar publikisht detajet ka treguar të kundërtën. Mirë po duket se një foto e fundit ka vendosur pikën mbi. Pra çifti jo vetëm që janë bashkë, por nuk urojnë të japin sinjale publikisht. Mbrëmjen e së premtes, Donald i është shfaqur në emisionin e tij me një bluzë sportive të cilën më herët ja kemi parë të veshur Borës. Ky detaj ka konfirmuar edhe një herë se dyshja e famshme janë me njëri tjetrin.